Programi aksesohet online. Te URL-ja vendosim linkun app.alfaweb.al. Më pas, te fusha organizata, plotësojmë emrin e organizatës. Vendosim dhe kredencialet dhe vetëm në momentin e parë të logimit në program, kërkohet një rivendosje fjalekalime për të krijuar kështu një fjalekalim të ri ndryshe nga i ekzistues. Përzjedhim vitin dhe tashmë jemi gati të punojmë në programin AlfaWeb.